Në fakt ne që nga traktati Vestfalis 1648 e famshme mbrapa, kemi pas disa alloj kompozimesh të sistemin ndërkombëtar. Që nga sistemi multipolar, bipolar, ai gjatë luftës së ftohtë dhe tek momenti unipolar që është dominanca e Shteteve Bashkuara të Amerikës në fillim të viteve 90. Që për hir të vërtetës nuk është se zgjati sa këto të tjera. I cili ishte shumë jetë shkurtër. Natyrisht që kishte një besim që do të zgjaste më shumë, sepse kjo dhe kjo natyrisht që frymzohej edhe nga ideja e Fukuyamës për fundin e historisë, në kuptimin që, se kur Fukuyama flet për fundin e historisë, në fakt nuk po flet për fundin e historisë praktikisht, por për një fitit, për një fitore absolute të vlerave liberale të qytetërimit perëndimor, si vlera të pakonkurrueshme në pikpamje ideologjike nga ndonjë rend tjetër vleror. Pra, kjo është ideja e fundit të historisë. Dhe mirë po, ky rend vleror normalisht që do duhet të impozohet, të forcohet, të detyrohet me anë të fuqisë, sepse pa fuqin nuk mund të mbijetojnë as sistemi i vlerave. Dhe kam përshtypjen që kishte një iluzion, si kur rendi i mbështetur mbi këto vlera, rendi ndërkombëtar i mbështetur mbi këto norma, do të zgjaste në pafundësi edhe i pambështetur nga fuqia ushtarake, ekonomike e kështu me radhë. Çka u tregua që nuk funksionoi dhe rënja në raport me të tjerët, ose librin e famshëm The Decline of the West, The Rise of the Rest, pra rritja të tjerëve dhe rënja e perëndimit në pikpamje të fuqisë ekonomike dhe ushtarake, sjell rënjen edhe të këtij sistemi ndërkombëtar, i cili ishte imponuar natyrisht nga Shtetet Bashkuara të Amerikës. Alba, jo, shikoj, do të fal, do të ndryj pak sepse nuk është se, për shumë Kina, sa me që po flasim për Kinën, nuk është se Kina, se tu është ungrit si pas aftësive të veneta, apo si pas meritave të veta, se tu është, dhe patëm të rritet Kinës. Të më mos harojmë që Kina është ngritur, sepse e ka ngritur Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Mos harojmë vizitën e presidentit Nixon, atje që e bën duke shfrytzuar pozicionin e Kinës. Historia nuk është shekulli 20 dhe 21. Kina ka qenë fuqia më e madhe ekonomike, një sekond. Kina ka qenë fuqia më e madhe ekonomike deri në shekullin e 1820, kur shtrin hegemoninë e saj perandoria britanike. Por shka, dhe është kretë natyrshme, sepse ka demografinë e kështu me radhë. Pra, anomalia ishte në këto dy shekuj të fundit që Kina doli jashtë hartës ekonomike dhe nga vitin 1970 përbënte vetëm 2% të GDP-së botërore, çka ishte anomali, nuk ishte normalitet. Dhe natyrisht që zhvillimi ekonomik i Kinës dhe kapja e pozicionit nuk ishte anomali, pyetja që bëri Bojka ishte, pse i qoj perëndimi në vitet 80, kër kishte bërë studimin 82 dhe qikon të ngritin e Kinës, të gjithë teknologjin dhe investimin në Kinë. Pra, a ka dikë tjetër që ka pas interes për të ngritë Kinën dhe i këtë përëndimë? Po se ka qërë përëndimë, kanë shkuar, është logika 3, është logika normale 3, është logika 3, është vendime, nuk ishte dinamik natyrale. Zhvillimi i perëndimit erdhi nga revolucioni industrial. Kjo është ajo që zhvilloi perëndimin, se do e parë revolucioni industrial dhe këtu perëndim me që flasim për histori. Dhe këtu po kjo është shkaktoi anomalinë. Domethënë monarkisë veçuar. Po jo, nuk ishte anomali, zhvillimi i një vendi nuk është anomali, zhvillimi i një vendi në bazuar në zgjidhje të reja, në shpikje, nuk është anomali. Ajo është merit. Jo, si anomali të shpikësh një, të zhvillohesh. Jo, nuk po kupton çfarë po them unë. Është anomali në pikpamje historike, sepse përgjatë periudhës më të madhe të historisë, Kina në pikpamje ekonomike ka qenë aty. Pra, për shkak të avancimit, për shkak të revolucionit industrial, nga Britania dhe pastaj gjithë vendet perëndimore, krijohet kjo lloj diference, kjo lloj distance në zhvillim ekonomik ndërmjet perëndimit dhe vendeve tjera dhe Kinës në rastin konkret. Dhe natyrisht që kapja me këtë ritëm e Kinës zgjat mbi një shekull, por në momentin që kap ritmin reflekton fuqinë e saj natyrale, që është fuqia demografike, teknologjike kështu me radhë.